Dhe mirë fort, rregull këtë gjë shka, mirë është. Është një sen, po më duhet të djenë pas kanë ro pak mazum, se di pse. Ja, po presin se shka ka me pjellë. Jo, po di shka janë shumë në sikletë, shumë stres, po isho shumë isën po dridhën, po dërët të relaxum, rigoni mu... Po duket në ashta, po duket. Po gëdzej se orët kjo që ashtris në për të. Kuku, ale mori duar të rëkirë, mora. Ini me, a ki pritë që vje? Jo, veç që një natë këm po ondër, kështë u konë këtë e që e më realizu tash. Ondër e paska po. E ki po ondër? Kjo këtë më ondër, e ka ondër në lullit e kalëzik i herë, shka që ka pasur. Par ondër ke posë, se kështë posë për shqinali tjetër e kështë posë, më kalëzu vësët. A, më bu milioner. A je bu? Jam bu. 1 milion klikime i ka bu. 1 milion klikime, se milioner o shumë. E shta mi kalëzu rigoni që dikush tjetër shështritë së të masoj, jo veç rigoni. Ku shështë taj që shështriset tjetër? Ko shumë në rëndësimet i ta? Tash dikosh, tash. Kush? A, po dhe me dit. Po. Qun koma dhe kalëzaj. Shko kalëzaj si aj... Jove në kalune që shkoj ta murë në ngëk. Ja, tash... Hajde unë të rashe gush. As mu me shmi morë në ngëk, a? Ja, se tani zdit. A, kesh kuptuat. Sfëdoj ka me të morë në ngëk, ani. Qështu ti pëpret, mas të pëvijin tjertë. Valen, se koha që isha shtrisët. Pa e ko personole me mu, po hani note. Unë veç pëdu mi kalëzu. Na jena konkurenta, unë jëmë lokomotiv, vaguna si kuraj nuk ngrehi për mas. Unë në mëti shashtris nga për të. Edhe dikosh që së konë konkurent këto herën e kalune, në ashtë të u shashtris të e pon televizar. Të e pon televizar. Samet me s'mu dërzat, Samet. Valar, pas konë bo mirë që këk në këty. Ja, pishe. Djem dhe qyshin konë si të mbëllë, si o tëtëshin, si erë dhe ti, i këfile pak. A ka ne ku shjetë që shashtris e të masinë? Ka ne shashtres. Spas, ka halo kokër. Mërgimi për do me fulli shkasja, me po pak kështë. Mërgimi halo i herë të bletë, të këqyri i herë është. Jam të vrejt, një farë e konë, një farë shikimi, kështë? A mojën e me fulli për konkurentat e ri, që të cilë të one për herë të parë pitakoj këtë në studio, po më nëj për Luanin, mi uru mirë se ardhjem, me Luanin kena marrë kontaktet gjatë gjithë verës, kemi folë bashkë. Vjerë mirë që jetë ashtë pjesë këti ekipi, shpresoj që përvoja që e mërë këtu ka me të shërbynë të ardhmen, edhe besoj që ke nevoj për një kësi formati edhe për këtë përvoj, se përvojat e tua janë zakonisht lidhën me shkollën, e kësa e radhe kena me të rafinu pak ma te për me këta raportet ndër njerëzore. Të falim deri që e këtu. Për mërgimin, mi veta janë sytë tua për janë thjerëza?